Sekretare e grupit parlamentar të vetëvendosjes kanë përshtypjen shpesh keni edhe takime me kryetarët e grupeve të tjera nga KAU i opozitës. A jeni duke bashkëpunuar? Keni mbështetje nga ata për vendimet dhe veprimet që po ndërmerrni? Javën e kaluar kemi pasur një dakordim dhe punë të përbashkët me udhëhecit e partive opozitare në kuvendin e Kosovës në përpilimin dhe prezantimin e pastaj edhe miratimin e rezolutës e cila dënoi fuqishëm agresionin sërb në veri të vendit dhe natyrisht mbështetjen e atij grupi kriminal më që rast edhe humbi jetën tash heroi më i ri i Kosovës, policia Afrim Bunjaku, ndërsa ajo çfarë ka ndodhur ose ka pasuar që çoj deri te kjo nuk ka qenë një mbështetje opozitës, do më thënë kemi pasur vazhdimisht kritika nga ana opozitës për veprimet në veri të vendit, por pas 24 shtatorit besoj që asnjëri nuk ka pasur ndonjë dallim në qëndrimin e vet. Ne natyrisht kemi pasur diskutim mbi kërkesat e tyre për hetim ndërkombëtar, kemi kërkuar dhe është pjesë e rezolutës tonë që hetimi ndërkombëtar të bëhet mbi bazat ushtarake të Serbisë në kufi me Kosovën. Është e papranueshme që një shtet të rrezikoj në masën të cilës Serbia ka rrezikuar sigurinë dhe paqen në Kosovë, duke ofruar dhe duke punuar edhe në këto momente për derisa ne po flasim në baza të reja dhe në hapësira të reja në afërsi tërësisht me kufirin me Kosovën, në të cilin do të mund të pastaj të shfrytëzoheshin si baza për çfarë do sulmi eventual ndaj Kosovës. Nëse dy shtete synojnë paqen, dialogun e natyrisht raportin afatgjat e eventualisht edhe heqjen tërësisht të kufive, siç ka ndodhur me zonën Schengen në Bashkimin Evropian, do duhet të ndodhte kundërta asaj çfarë po ndodh në kufirin e Serbisë me Kosovën.